Paraditën e sotme, Presidenti i Republikës Ilir Meta ishte i pranishëm në ceremoninë e dekorimit të 5 personaliteteve të fushave të ndryshme me titullin e lartë Mjeshtër i Madh. Në përfundim të aktivitetit, kreu i shtetit ka folur për mediat, duke i bërë thirrje qytetarëve dursak të votojnë në datën 6 mars për të zgjedhur kryebashkiakun e tyre. Ka ishte kënaqësi të zhvillojmë një aktivitet bashkëpunim me shoqatën në Durrësi, që bëni punë të jashtëzakonshme për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, historike, shpirtërore të Durrësit dhe vetëm, edhe kësish për të promovuar disa modele të shkëlqyra të profesionalizmit edhe të përkushtimit të qytetarë. Dhe me këtë rast, i ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit që me qetësinë qytetarinë që i karakterizon të marrin pjesë në zgjedhjet e pjesme, ku përfshihet edhe bashkia e Durrësit në datën 6 mars. Një detyrë dhe përgjegjësi qytetare ka cilësuar presidenti pjesëmarrjen në zgjedhje, pasi vota është e shenjtë. E vetmja rrugë që të jep të drejtë morale të kërkosh llogari për atë që ke zgjedhur, deklaroi ai nga Durrësi, duke përcaktuar këtë proces një mundësi për të rivendosur integritetin e cënuar rëm të votës së lirë. Ishte detyra e të gjithë qytetarëve të marrin pjesë në zgjedhje dhe në radhë parë të tregojnë respekt për veten e tyre, për dinjitetin e tyre, të familjeve të tyre dhe për të ardhmen e fëmijëve, duke e çmuar votën si të shenjtë, si fuqinë më të madhe në demokraci, si një mundësi që kur nuk duhet humbur, për kundrazi, dhe si e vetëmja rrugë që t'jep të drejtë morale, si që të ta nesër të kërkosh e logari për atë që ke zgjedhur. Që kjo është ajo që mund të them, përse takon në institucioneve tjera, shpresojmë që gjithat përmbushin në detyrimet e tyre, dhe këto zgjedhje të jenë një mundësi për të rivendosur integritetin e cënuar rënd të votës së lirë në vend.